Në mbledhjen e Komitetit për Politike e Financa është diskutuar për disa propozim vendime nga Drejtoria e Pronës Gjeodezisë e Kadastrit që lidhen me parcela në vende të ndryshme, por jo vetëm nga kjo drejtori. Në këtë mbledhje u dha propozimi për ndarjen e parcelës për ndërtimin e SHMF-s në Koshare me vetë financim nga komuna. Për këtë dhe të tjerat ka folur drejtori i kësaj drejtorie Sabri Murseli. Ky propozim vendim ka të bëjë me caktimin e lokacionit për ndërtimin e objekteve SHMF-s në Koshare. Lokacioni është caktuar në bazë të kërkesës së kryetarit të fshatit, i njëjti ka sjellë edhe disa nënshkrime në formë peticioni. Mirë po, për këtë çështje ndoshta është mirë me lip opinionin e ata mjetit edhe duket në kuvend masi janë nga Koshorja. Nëse janë dakord me këto se me amirni patëm të dilema është i duri as është i duri, është mirë që ato dy deklarojnë kuvend është i duri për Koshorja, ai lokacion as është edhe vazhdo tutje. Ky propozim vendim ka të bëjë me këmbimin e këtyre ngasarëve katastrale 1243, 1244 dhe 1245 bis 3, zona katastrale Sojev, prunë private me pjesën e ngatës katastrale 295 vizne, zona katastrale fshati vjetër. Këto pruna para plakisht janë shpollin interes për gjithë në komandit komunal, janë në bon vlerësimet e pruna. Pruna komunës është vlerësu 9,80 € për meter katëror, nërsa prunë private parcela 1243, 13 € për meter katëror, 44, 16 € për meter katëror dhe 1243 në 18,50 € për meter katëror, që i bje komplet të tri parcela këmbejnë me si përpoqën prej 2,33 € në atë 6 m² e prunë e komunës Ferizaj, që i ka kalkulu gjeodeti. Kjo propozim vendim ka të bëj me këmbim, para prakisht janë shpollin interes për gjithë shumë kjo pjesë parcelës, me që dëmëm të regullim parcelat, është bo vlerësimi, kështu që 30 € qëmimi për meter katëror i të dy prunë, dhe i komunës sëpse po vetëm zhvendosje. Si përfoqe për këmbim është 3 ore 16 metra katëror, vetëm zhvendosje në pjesë finansore. Tutje edhe Drejtoria e Kulturës Rinisë e Sportit ka propozuar që të dalë në diskutim publik strategjia për zhvillimin dhe fuqizimin e Rinisë. Kështë këtë dokument draft strategjia për zhvillimin dhe fuqizimin e Rinisë për periudën në 2024-2029 dhe draft plani veprimit për Rini 2024-2027 është një dokument i cili është hartuar nga një grup punues dhe që ka për qëllim fuqizimin dhe zhvillimin e të rinëve në komunën e Ferizajt, duke i përfshirë ata që të jenë pjesë e qytetarisë aktive dhe të jenë pjesëmarrës në proceset vendimorse. Ky dokument është përkrahur dhe është financuar nga Departamenti i Shtetit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po ashtu është mbështetur nga ambasada e SHBA-ve në Kosovë dhe implementuar nga KUSA, sa i përket strategjisë për zhvillimin dhe fuqizimin e rinisë, ndërsa sa i përket të planit të veprimit është projekt i cili është mbështetur në kuadër të thirrjes publike komuna për të rinjet, e cila mbështetet nga qeveria japoneze dhe po ashtu administrohet nga Banka Botërore dhe implementohet nga Ministria Administrimit të Pushtetit Lokal në bashkëpunim me Komunën e Ferizajt. Para prakisht është formuar një grup punus i cili ka punuar rreth hartimit të këti dokumenti dhe po ashtu janë kontaktuar edhe grupe tjera të interesit, cilat kanë të bënë konkretisht me çështjet rinore dhe si që thash ka për qëllim fuqizimin e të rinjeve në proceset vendimorse. Të gjitha këto propozim vendime kanë kaluar me të gjitha votat e anëtarëve të KPF-s për seancën e cila do të mbahet të njëjtën më 30 maj.